unë disa farë në kohën e gjitha dhe në të dhe gravitetin në brënda asaj atelje gigante dhe harroja oraret dhe imponoja dhe këta asistentët që ishin pedagogë, që të shpetet kishin të tonë Robert, jemi shumë vonë, ka, do të ishan shpijet, do ka kalu ora, që gjërë. Fantastike, Robert, sepse ne po njohim tani edhe një dimension tjetër tuaj, pavarësisht se gjithmonë ju njohim kështu si rebel, por një rebel pasionant në krimtarin tuaj. Do të më lejosh të citoj vetëm një gjë, do të themi gjë më fare, sepse jetona, sepse ja është ky moment i tani që më flasim për atë që më bën të flas për atë, sepse fatkeqësisht edhe gazetarët në Shqipëri nuk pyesin asnjëherë për artin, ose nuk pyesin për një artist pak më tepër se ajo që duhet. Të pyesim ne, Robert, të pyesim ne. Kjo është një gjë e mirë, po sigurisht. Po, të falenderojmë. Më lejo të citoj diçka nga teksti kuratoriali Edi Mukës. Përmbajtja e vërtetësisë së tyre nuk luan një transkriptim intensivisht të sinqertë të ndjenjave. Në fund të fundit, a ka sukses një vepër arti me pretendime për të përshkruar vetëm emocionet të sinqerta, të jetë e sinqertë apo mbart shijen e një kërkimi të fshehur në vellon e saj të dyshimt? Dhe kjo është pyetja e fundit që unë dua të drejtoj ty. Emocioni apo dyshimi? Sinqeriteti apo dyshimi? Shiko, kjo është një debat që nuk ka zgjidhje, nuk ka solucion. Sepse janë të gjitha të përfshira në fakt. Edhe tek rrëfimin që ose të amerni artistik, është brënda sinceriteti, sepse ajo vjen nga ty, nga zemra jote, është një zgjedhje që ke bërë ti me shpirt, dhe më thonë, nuk ka mundësi mos ketë vërtetësi. Dhe është vërtetësia dhe tek gjërat më eksperimentale që bëjmë njëtë, në artë e kam fjallë. Që që do imshoja më te për anës eksperimentale, sepse aty ne kërkojmë dhe zbulojmë aspektet tjera, do më të jo vetëm jetësorë, artistik, po edhe vetë vetës është një përplasje mes vetë vetë në arti, sidomos arti viziv.